sepse është e diçka normal që unë tash përfëmi unë japë dhe jetën. Po normal ajo. Pa diskutueshme. Pa diskutueshme është. Po, është edhe diçka tjetër se, për shembull, unë mendoj edhe këtë që vllau nuk ma bën më nana dhe baba, ama fëmin e bëj prap. Pa vllau, normal është ajo se ne ona baba s'ta bën vllavin as motrën as kujtën. Po kuptoj, pra, prandaj tash ta cilësoj, se çdo cili ka vendin e vet. Cili ka vendin e vet, cili ka dashninë e vet. Ah, ne dalim atje. Po, veç zëm zëm, unë nuk e di, na los kum po fëmin për menditat në gjenjen, po unë çish ku mund të menis e thoj. Fëmia ta koll zëm. Angel. Është fëmia ta koll zëm, domethënë, ai këto veç me po të kisht koll dish. Vesh të po të kesh kollë të shpirish, gëzohesh. E limon me po të kojtë se shkatron vetën ti për me botëm së me kojtë. Qështa edukosh e ke për vetën tane, dhe a i kur të rritë dhe ta kuptoj jetën. Që kjo shumë gabem është. Se, okej, okay, familja ta jepë edukaten. Po tash, luga e të tja të të cilë ka njëtu jetima, ka e mëna ta edukaten, e ka më për vetën e vetë, për përvojat e vetave, për heket e veta. Edhe kësat për sëtë ma mirë, na është ta mund më kënë një të mi që kënë një tim, pa në baburit, se sa një të mi që është mes dy prendve. Unë e ta cipcova, unë jam rritë tre mish. Oke, okay, që? Dë me thonë që? 2 kg gjysë mish, mish, 2 kg gjysë mish, kam që, pa prinder, as njërin prinder. Jam rritë një institucion shtetëror, shumë vite, më kupto pukën, dhe kur vje funi, por shumë personat të cilët, si puna ime, si puna ime, mund kënë dështu rrugës për shkak të jetës. Po që tash, unë e përshem kësha mendu atë të sana, ok, kjo është një familjes gazmore, që këtë sana, e kësha po që të përshqipje për ty. Po, je familjes gazmore, apë shë se, do në thonë, ja ki bo vetë ti, po për vetë ekonone, bo be vloj mund, për vetën tonë. Po dhe, më mungon pjesë atyre, dhe du që ta bëjt pjesë me familjen teme, që ne t'jemi të gëzushëm gjithmonë dhe t'jemi pozitiv. Duke respektu gjithmonë dhe rregullat. Po. Besoj se u pinde ti. Se nisëm me ty, me këte dhe përfundum në ardhë. Ardhën, mishë, dyshë, treshë. E trejta e vërteta. Jo më rapo, ne akum thua këto. Në një konkluzion dolem, pra do. Qiu në nasha nis me lav kum rrai shumë sana. Urdhë? Nis me lav kum rrai shumë sana. Për ndjenjat e mia kam thënë. Tjetër ajo. Kum rrai? Unë rrai edhe çito, pasha zotën, i thash. Inshallah me zot, inshallah. Se lo, jam të fol diçka për lojë, shoha nuk më ka çkupton ai. Jasht. Apo familja jame, mos porti familja shoha nuk çkupton. Unë për shembull, nuk isha orë çito, si single, kisha. Unë këtu i kisha bë lojën breve, që kisha kshur, çysh me shtin jam mu bë xhilos për mua me botën sa në konflikte bla bla. Kisha bë lojën. Ama ti ke realiste, ti kisha më marrë. A di ti, çapo do të bëj më tjetër. Jo sigurt. Ti mund të flasësh vetëm. 100% kisha harrit. Kur që mos më besu. Kan kaj çikat, janë rre çikat na shtap. Jo janë rre, po do më me fjalë. Veç jo te. Kan kaj, janë rre, kan bosh, kan te të cilë valla, cilët ja ku nuk synë nes me lloj. Ai ka orë te kont e mia tap tap edhe e kam bë po mund dashuro mu. Kjo më më kon pjesë. Ti nuk e din çu she bën ne. Ma me të ishme lovit pram, ku të pupë. Po, amë nuk nuk janë senet bashkë qashtu që që shofëm gjithë. Jo me vlasë, nuk janë senet qashtu që që të gjithë mund i konsideron edhe i shef. Jo, se së në dërzon mashku në përshambojnë. Panvarësisht kush gjenë, shfarë dhe të lojë femne, dhe një cak që ja ka dhunë a i vetë vetës. Aja ka... Po ma që ta është i bojtë. Jënë të fusë ato e në të... Ajo, në Rastovilja dhe... Okej.